الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, krijues të gjithësisë. Vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë kërkojmë. E lutim Allahun e madhëruar, mëshiruesin mëshirues të na falë gjunat dhe gabimet tona, dhe paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Modeli, shembulli i mirë dhe modeli dhe shembulli i keq. Të nderuar vëllezër, duhet të kemi kujdes të marrim për shembull dhe model për vetët tona dhe fëmijët tanë, në moralin dhe sjelljet tona. Mjafton si e keqe nëse media, interneti, kinemaja, filmat, yjet e sportit dhe të muzikës janë burim modelesh dhe shembuj që duhet të ndiqen nga të rinjtë. Modeli dhe shembulli i mirë, simbolet më të mira të moraleve njerëzore dhe e kundërta e tyre, të gjitha këto koncepte ndikojnë në ndërtimin, formimin ose shkatërimin e individit. Nevoja për të pasur modele të sakta, të shëndosha të mira, është e madhe dhe e pazëvendësueshme. Patjetër fëmia dhe i riu do të marrë shembuj dhe modele për veten e tij. Një nga format e edukimit është nëpërmjet shembujve të mirë dhe modeleve, sepse njeriu është i prirur të imitojë dhe të pasojë modelet e forta, të bukura, bizotëruese. Sidomos fëmia deri në moshën 14 vjeç merr më shumë nga imitimi i asaj që e rrethon dhe ka kontakt. Shembujt dhe modelet kanë ndikim tek të rinjt dhe s'ka dyshim se i logjikshmi është ai i cili merr për veten e tij shembuj të mirë në moral të lartë dhe i cili pason në rrugën dhe metodologjinë e saktë. Merr shkaqet e suksesit dhe të fitores, e pason shembullin e mirë dhe ndjek gjurmët e tij. Dhe shembulli më i mirë mbi çdo shembull tjetër për të riu musliman është profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qof mbi të. Pastaj, shokët e ti të nderuar, Allahu qoftë i kënaqur me ata. Pre këtyre shembujve është sahabi, i njohur Zejd ibn Thabit, Allahu qoftë i kënaqur me të, të cilin profeti, lavdërime dhe pa që Allahu qofshin mbi të, e ngarkoi të mësoj gjuhën ebrahishte, dhe e mësoj shumë mirë për 15 ditë. Abdullah ibn Abasi, Allahu qoftë i kënaqur me të dy, u përpoq derisa u bë nga dietarët, përfituan prej tij të gjithë ata që erdhën pas tij. Mus'ab ibn Umeri, Allahu qoftë i kënaqur me të, profeti lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, e dërgoi si thirrës në Medinë dhe ai e shliroi Medinën me Kur'anin famlart. Muadh ibn Jebeli, Allahu qoftë i kënaqur me të, profeti alayhis salam e dërgoi në Yemen si thirrës në Islam. Usama ibn Zeid, Allahu qoftë i kënaqur me të, profeti lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, e vendosi komandant të ushtrisë kundra Romakëve dhe ishte më pak se 20 vjeç. Këta ishin sahabët, edhe pse ishin në moshë të vogël, përballeshin me rreziqet dhe i ruanin sekretet dhe adhuronin Allahun natën dhe ditën. Ata ishin shembulli më i mirë dhe modeli më i bukur. Allahu i lartësuar thot, ata që kaluan të parët prej emigruesve dhe muslimanëve të Medinës, dhe ata që i pasuan këta në formën më të mirë, Allahu është i kënaqur me ata, i ka përgatitur atyre xhenete në të cilat rrjedhin lumenj të përjetshëm në to përgjithmonë. Kjo është fitoria e madhe.